Komisioner i shtetrori zjedeve, Ilirian Celibashi, ka kujtuar partit politike, se po afron skadimi a fatit për dorzimin e listave të kandidatve për deputet për gjdo qark, lidur me zjedet parlamentare të 25 prilit. Në një reagim në Twitter, kreu i këqëzës thekson se a fati i fundit është 8 marsi, ndërko që ka përquar edhe një mesajtë të fort për partit politike, duke i kërkuar kujdes me cilësin dhe pasërtin e kandidatëve. Mbeten dhe pak dit nga data 8 mars që është edhe afati i fundit për dorzimin e listave të kandidatve për deputet për gjdo qark, ingura joj partit politike të zgjedin kandidaturat me integritet dhe që plotsojnë kriterit ligjore për të qënë përfajsues të shqiptarve. Për pastërtin e figurës të kandidatëve ka folur më herët edhe ambasadorja Amerikane në Shqipëri i Kim, e cila u ka kujtuar krejereve të partive politike, se janë ata që do të mbajnë për gjegjësi, Java e ardhshme për të të jetë vendimtare sa i takon konfigurimit përfundimtar të listave të partive politike.